Шум Гнайсич, të takoj njëri tjetrin besoj, po më shumë gënësi është për mua që gjithë nga gjithë ai numër miq virtual të mund të shikoj fizikisht disa si miq real. Ju jeni pjesë komunitetit madh të Facebookut edhe të Twitterit. Edhe sot jemi së bashku këtu sepse jeni përzgjedhur në bazë të lojës për të përcaktuar foton e vitit. Dhe për më shumë se kaq, në fakt, sepse ky është vetëm sebebi për të shprehur një falënderim shumë të sinqert për të gjithë ata qindra mijëra ndjekës në Facebook dhe në Twitter, të cilët në vazhdimësi komentojnë, inkurajojnë, kritikojnë, shajnë, duke krijuar një mundësi të hatashme për të komunikuar, për të ndarë së bashku sfidat, problemet, shqetësimet, arritjet dhe mangësit, për të më mbajtur mua, po praktikisht për të mbajtur të karikuar të gjithë përfaqësuesit publik, të cilët janë në këtë komunitet të madh dhe shkëmbejnë vazhdimisht me ndjekësit e tyre statuse, komente, fotografi, video selfie. Është një rast i veçantë për të thënë disa gjëra. Së pari, për t'i thënë të gjithë atyre që më ngacmojnë herë pas here, që ngelen Facebook, ç'a bën më burri veut, s'ke punë tjetër, s't'kemi zgjedh që të postosh statuse, s't'kemi vu aty që të na mbushësh me fotografi e kështu me radhë. Po në fakt, e vërteta është që kjo është një mundësi fantastike që harxhon kohë pothuajse fare, zero, dhe që mundëson në kohë reale një informim të drejtë për drejtë, pa ndërmjetësa. Sigurisht që pastaj informacionit duhet kolauduar edhe në rrëmbjën ndërmjetësave, që janë mediat, që janë gazetarët, që janë analistët, dhe që ulja zakonisht edhe kostot financiare, pasi çdo komunikim nëpërmjet mediave kushton, ju kushton mediave, por na kushton dhe ne. Kështu që ky është një instrument, një mjet, një rrjet i pazëvendësueshëm. Dhe fal jush, i pakrahasueshëm me asgjë tjetër për nivelin e penetrimit të komunikimit dhe për nivelin e shkëmbimit të komunikimit. Unë jam mirënjohës sinqerisht për gjithë ata që janë aktiv, pavarësisht nëse janë dashamirës apo jo dhe ajtë dashamirës, pavarësisht nëse qojnë mesaje inkurajuse apo nëse kritikojnë. Sigurisht më vjen keq për ata që përdorin fjalor banal, por është pjesë lirisë së rrjetit dhe më mirë që është kështu se sa
kishim një rjet me censur. Besoj e dini atë shprehjen që është një nga etalonet e lirisë së fjalës që thotë, unë nuk jam dakord me atë, me asgjë nga ato që ti thua, por jam gati t'jap dhe jetën që ti të kesh lirinë ti thuash. Çka do thotë se liria e fjalës është e panegocueshme dhe është e patjetërsueshme, qoftë në emër të etikës domosdoshme që duhet ruajtur apo duhet promovuar përmes promovimit të ideve apo përmes promovimit të kritikave. Besoj që ky rjet do të ishte të paktën përsa më takon mua, përsa i takon atyre që merren politik, i pavlefshëm nëse nuk do të kishte edhe për masën e vetë kritike. Pavarësisht se në një aspekt nuk ka qenë edhe fare pa drejt kush ka quajtur prodhimin e komenteve në rrjet si industrinë e inatit të mlefit. Po, edhe kjo bën pjesë në mundësinë apo në mundësitë për ta kuptuar më mirë publikun, për të kuptuar deri në fund ndjesitë, të cilat edhe kur shprehen në mënyrë jo fort etike, përçojnë një mesazh, përçojnë një emocion, përçojnë një gjendje që është patjetër detyrimi i njeriu politik që ta ndjej. Dhe në këndvështrimin tim, një tjetër e mirë e rrjetit është se të ndihmon të marrësh shumë informacion nga gjendja shpirtërore, nga gjendja morale, nga gjendja emocionale e pjesëmarrësve në debate apo e komentuesve. Nga tjetër, unë besoj se gjithë ju ju takon një falënderim pa tjetër edhe për aspektin që ka të bëjë drejt për drejt me inkurajimin, sepse inkurajimi është i domosdoshëm, është generator i një energjie pozitive që ndihmon shumë për të kapërcyer vështirësitë, ndihmon shumë për të mos u tërhequr përballë pengesave që shfaqen në një rrugë që duhet çuar deri në fund me vendosmëri dhe pa u lëkundur nga luhatjet e natyrshme të opinionit kur bëhet fjalë për reforma, cilat prekin një gjendje statu quoje, të cilat prekin një gjendje komoditeti, pavarësisht se kjo statu quo dhe kjo komoditet janë të mësuarit me një cilësi të ulët jetë. Për të rritur cilësinë e jetës, na duhet të pranojmë edhe sakrifica. Për të vrapuar më shpejt, na duhet të pranojmë edhe mundimet e ushtrimeve që duhet bëjmë që të vrapojmë më shpejt. Për të kuruar një smundje, na duhet të pranojmë edhe terapitë që si janë as pak të këndshme, na duhet të pranojmë ilaçet e hidhura, na duhet të pranojmë edhe të jetuarit me konsekuencat e terapive për një periudhë kohë. Por padyshim me vetë dijen që të gjitha këto vlejnë për të kaluar në një cilësi, në një nivel të ri të cilësisë jetës. Duhet ju mbaj gjatë, duhet të jap fjalën
se nuk i dias emrat, nuk i dias nga vinë e kush janë, po, po i quaj bashkvuajtësve këtu në, në praninë tuaj. Përshëndetje. Unë një njohë gjithë e juve, kështu që një kam shok, shoqe, dhe ishte shumë nder për mua që isha në krah të kryeministrit të vendit dhe mbështes absolutisht çdo fjalë që tha ai. Nuk mund ta kishte thënë asnjë njeri akoma më i madh ndryshe. Jo se s'është i madh, na sa. Më i madh në për shembull presidenti i Amerikës. Shiko se kur jeni në Facebook fshiheni mbrapa lloj-lloj emrash, lloj-lloj fotografishe dhe as nuk pyesni fare, kështu që këtu mos bëni si turt e si të sjellshëm. Kush ka kritika dhe le të flasë, unë nuk kam për vetë. Nuk ke kritika. Ja. Si fillim të më thënë, duhet ta nisë duke që sot është fundi i vitit, duhet ta nisë me një urim për të gjithë shqiptarët. Duhet të falenderoj dhe juve si fillim për të gjitha reformat që keni bërë për ne. Unë jam një mbështetës e kështu e flakt fare juaj. Po, do bëj një që më shanë. Edhe të thënë, është shumë emocion, por gjithsesi, edhe unë si parafolësia ime, asë më nuk të shtoj, asë më nuk të heqa zgjë. Thjeshtë, ishte shumë dërshisha këtu, për më te për kraj jush. Është, kaq, nuk më ndamë. Atër, më ndoja thuaj që kjo ideja, dhe më thënë, e ndërmarë nga kryeministri që të më ledhe gjithë fansat e ti, Facebookut në këtë në salën e hartave, po një pjesë të mirë, domethënë me anë shortit, më duket shumë shumë ide fantastike. Më pëlqen shumë fakti që po përpiqet domethënë ta mbajë atë lidhjen me botën virtuale, dhe ato detajet e vogla domethënë që e updaton vetë Facebookun e tij personalisht domethënë edhe nuk i fshin komentet i li ato të gjitha edhe sa do më thënë komplimentat dhe dhe në komplimentat negative. Me një fjalë do më thënë, në zhargonin e rinisë sotme, jeni një kryeministër shumë cool. Dhe si mbyllin do më thënë një urim për gjithë shqiptarët, gëzuar festat. Jo, Facebooku dhe Twitteri kanë dhe i të mirë tjetër që sa do të kaloj koha e rinis nuk humb asgjë nga zhargoni. Edhe ti e kull është e vjetër, po ka një tre, ti e nona. Edhe kur lexova në fillim ti e nona direkt çova mesazh të Rea dhe të Gregu për të marrë shpjegime. Edhe njëra përgjigje ishte gje e vetë, tjetra përgjigje ishte nuk është për keq. Pastaj kuptova që ti e nona është kulmi i pëlqyeshmërisë për diçka. Po ti, nona je. Edhe unë të doja t'ju falenderoja për mundësinë që keni dhënë gjithë studentëve, po flas kësaj radhe si përfaqësues të studentëve për të promovuar dhe për të sfaqur vlerat e tyre. Do doja t'ju thoja gjithë këtyre të rinjve që janë këtu që përdoren një Facebookun dhe gjitha rrjetet sociale, si mundësi pse jo për të parë gjitha aspektet edhe këndvështrimet politike të gjithë sferave, këtu në mënyrë mund të jeni dhe kritik më të mirë. Unë do doja të bëja një urim shumë të shkurtër. Do doja një dhjetor edhe një vit të ri me drita të fikura dhe me njerëz që shkëlqejnë, me bukurinë e veprimeve dhe mendimeve të tyre. Gëzuar gjithë. Kjo drita të fikura nuk është urim i durë, se se
Me gjitha të ti me siguri do kesh arsye që do të fikësh dritat. Edhe, kalofsh mirë, bëfsh gjithë qefin që s'bëhet dot me dritë andes. Nuk e dija, do nëjë tjetër të thot nëjë gjë. Munesh, po. Hajde. Si e mirë? Hajde. Në shpia. Tani mirë, falë zotit. Spari përshnetje, është një satisfakcion dhe kënaqësi e madhe me kenë ofër zotit Rama. Japë support tanë para folësve që folën pak më parë dhe sidomos zotit kryeministër. Mbi gjitha jam e nderuar që jam pranë zotit Rama, është një kënaqësi, një satisfakcion dhe privilegj me kenë. E suportoj dhe e mbështes në mënyrë në strategjinë e tij si një leadership shumë kualifikativ, eficient dhe suksesiv. Mbi të gjitha i uroj suksese dhe i uroj gëzuar vitin e ri të gjithëve dhe qoftë një vit i mbar edhe për juve, mbi gjitha për zotin Rama, edhe fat, harmoni, gëzime si për juve, për familjen tuaj, me jetë të gjatë edhe djali, gëzime dhe respekte për këtë leadership që është figura kryesore për të gjithë popullin tonë, ju kërkoj ndjesë, sepse emocionet bëjnë vetën. Nga jeti? Nga Shkodra. Po, ke jetu gjithë bënë Shkodra, po ke qenë jashtë? Kam kenë. E se shohë që je pak si Shkodrane për janë gjithë. Ka një tjetër që do të flasin në gjë? Hajde këtu ti me një slyke, hajde këtu. Se... Hajde këtu. Kam shpres ke ty do thush në gjë ndryshë, se duke si hacker, hajde. Spari duat të urej njerë gjithë shqiptarëve gëzuar vit njeri. Dhe ajo që do të kërkoja unë nga rrjetet sociale, një juaj, do të kërkoja që të krijonit më shumë hapësira komunikimi me shqiptarët. Dhe më thënë të lejonit edhe atyre që të dërgonin ndoshta edhe mesazhe private. Në Twitter? Cilat, ose në Twitter, ose në Facebook. Në Facebook i dërgojnë, apo si janë private? Jo, nuk e di nëse mund dërgojnë. Komente në Facebook? Jo vetëm komente, mesazhe private, dhe më thënë. E dërgojnë. Kjo ishte e vetë një. Po na... Keni mesaj në thuaj të një hajde? Ja, për momentin, ja. Kusht tjetër do të marrë një fjallë? Mirë, unë them këshu që për para se sa të kalojmë të faza 2 e këti takimi, ne ta bëjmë një video selfie për të përshëndetur gjithë rrjetin, edhe për t'i dhënë rrjetit mesazhin inkurajues që të vazhdoj të përçoj të gjitha llojet e komenteve pozitive, negative, më pak të shara, më shumë kritika, se do të sharat o legene, o etjera, etjera, nuk është humbje kohe. Kështu që të dalim të shkallët bëjmë një video selfie, pastaj kthehemi prapë. Tiny tots with their eyes all aglow.